Suria e Talak Medinase 12 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit O profet, nëse indani gratë, ndajni ato para kohës të tyre të pritjesë logarit një kohën e tyre të pritjes dhe friksojuni Allahut, Zotit tuaj. Mos i dëboni ato prej shtëpive të tyre, por edhe ato të mos dalin me përjashtim të rastit kur shkelin martesën haptazi. Këto janë urdhërimet e Allahut. Kushtdo që i ka përcen kufijit e Allahut, i ka bërë dëm vetë vetës. Ti nuk e di se pas kësaj Allahu mund të siel ndo një rëthan tjetër, dhe kur të mbushet afati i caktuar, i mbani ato si ka hije, ose ndahuni me to në mënyrë të përqyëshme. Merni dy dëshmitartë të ndershëm prejush dhe jepni dëshmin tuaj para Allahut. Kjo është këshil për ata që i besojnë Allahut dhe ditës e fundit. A ti që i frikësohet Allahut, a i do t'i gjej rrugdalje nga qdo vështirësi dhe do t'i jap risk për nga nuk e pret. Allahu i mjafton kujt do që mbështetet të kaji. Allahu e përmbush me siguri vendimin e ti dhe për që do gjë, a i ka caktuar mas. Nëse dyshoni për ato gra tuajat të cilave u janë dërprer zakonet, mësoni se koha e tyre e pritjes është tre muaj. Njësoj është edhe për ato që nuk u kanë ardhur ende zakonet. Kurse për gratë shtatë zëna, afati i tyre është deri në lindjen e fëmijës. A ti që i frikësohet Allahut, a i do t'ja lehtësoj qeshtjen. Ja, këto janë urdhërimet që Allahu i ka zbritur për ju. A ti që i frikësohet Allahut, a i do t'ja shlye dhe prate këqia dhe do t'ja risë shpërblimin. Gratë e ndara në periudhën e pritjes, le të banojnë aty ku banoni edhe ju, si pas mundësive tuaja dhe mos u bini në qafë për ti detyruar të largohen. Nëse janë shtatë zëna, shpenzoni për ato deri sa të lindin. Nëse fëmia u shqehet me gjirin e nënës, pagua ju një atyre shpërblimin dhe meru një vesh me të mirë. Por, nëse keni vështirësi të meru një vesh, atëherë, le ta ushqej me gji një mëndesh tjetër. Pasaniku, le të shpenzoj si pas pasuris që ka, ndërsa i varë fri, le të shpenzoj si pas asaj që i ka dhen Allahu. Allahu nuk e ngarkon as kënd, mbisa i ka dhen. Pas vështirësis, a i sjedh lehtësimin. Sa shumë qytete u treguan kokforta, para urdhërave të Zotit të vetë dhe të dërguarve të Tij. Ne u kërkuam llogari të rrept dhe i ndëshkuam me dënim të ashpër. Ata i provuan pasojat e veprave të veta dhe fundi i tyre që shkatërim. Allahu ka përgatitur për ata dënim të rënd, prandaj, friksojuni Allahut o njerës të menqur që keni besuar. Allahu ju ka dërguar udhë rëfyesin një të dërguar I cili ju ledzon shpaljet e Allahut me shpjegimet të qarta Për ti nëzjer ata që besojnë dhe bëjnë veprat mira nga erësira në drit A që beson Allahun dhe bëjnë veprat mira A i do të shpjerë në kopshtet e gjenetit në për të cilët rjedhin lumejnë dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Pa dyshim, Allahu ka përgatitur për atë risk të mrekulluëshëm. Allahu është aji që ka kryuar shtatë qijej dhe po aqë toka. Urderat e ti zbresin tyre, që ju ta dini se Allahu është i fuqishëm për qdo gjë, dhe se aji përfshin gjithë shka në diturin e ti.